Flogert, e një pyetje të fundit që lidhet nga lajmet që kanë dalë që Antoni Blinken do të ketë një takim kokë më kokë me kreun e SPAK-ut. Si e shikoni këtë zhvillim, sepse në opinionin publik apo të patën sytë e mi, ky është një lajm vërtet i mirë për shoqërinë shqiptare, sepse duket që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë që në këtë vend të vijë drejtësi njëherë mirë, sepse në 33 vite demokraci i brite, vetëm drejtësi nuk kemi pasur. E drejtë. Jo, vizita në Tërsi, unë e thash dhe pak më lartë, vizita në Tërsi është një lajmë jashtë zakonshëm për Shqiprinë në arenën ndërkombëtare. Pra, ju thot të gjithë shteteve, i thot gjithë botës që aleatja jo në Ballkanin Perëndimor është Shqipëria. Ja thot këtë edhe Serbisë, ja thot këtë edhe Kosovës, ja thot këtë edhe Rusisë, ja thot gjithëve. Ndërsa, sa i përket të brëndshmes tonë, pra takimin me kreun e SPAK, sigurisht që duhet ta zhvillonte, sepse një investim amerikan, që është investim edhe amerikan, dhe sot që flasim investimi nga ana e sigurisë ose mbështetjes që ata i japin, qoftë me informacion, qoftë me burime njerëzore e kështu me radhë, po vihet në rrezik. Dhe në momentin që amerikanëve ju vihet në rrezik investimet e tyre, ju vihet në diskutim besueshmëria e tyre tek një popull që e beson në mënyrë të verbër dhe e sheh të ardhmen ka perëndimit, sigurisht që do duhet që t'i japi një përgjigje, sepse janë edhe taksa pagu, janë dhe paratë taksave të amerikanëve. Dhe sigurisht kjo nuk është e palidhur, përkundrazi është pasgjithshmërisht e lidhur me fatin e sigurisë së Ballkanit Perëndimor. Pra, në qoftë se ata do duan një Ballkan Perëndimor stabil, ju duhet një Shqipëri e cila ka një demokraci funksionale dhe ka një shtet ligjor që funksionon. Se në të kundrit, në qoftë se Shqipëria nesër do jetë një anarki, do jetë një zonë e minuar dhe e pa menaxhueshme dhe për ta, dhe humbin edhe bazat e tyre të sigurisë në rajon. Pra, janë të lidhura gjërat. Por sigurisht, në momentin që faktorët, një nga faktorët kryesor politik në Republikë, Sali Berisha, i thot një investimi amerikan, organizat kriminale, dhe ky zotria është edhe non grata, sigurisht që amerikanët nuk mund të lënë reputacionin e tyre të hidhet në erë, vetëm se e thot Sali Berisha. Dhe mesazhi patjetër pastaj është edhe për shqiptarët, që edhe i herë ju konfirmohet mbështetja amerikane dhe garancia dhe siguria amerikane që ne do vazhdojmë ta mbështesim reformën drejtësi dhe zbatimin e ligjit në këtë vend. Dhe ky pastaj është lajmi mirë për ekonominë, është lajmi mirë për shpresën që secili nga ne mund të ketë për të investuar, për të vazhduar, për të jetuar, për të incentivuar nisma e kështu me radhë në këtë vend, sepse thelbi i një shteti funksional, pa diskutim, është pavarësia e gjyqësorit. Kështu që në këtë kuptim është lajmi jashtëzakonshëm që ai do të takojë jo dumanin, nuk bëhet fjalë për individ. Kreun e SPAK-ut, për institucion, se kjo është çështja. Flogert, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë intervistë. Ishte kënaqësi gjithmonë. Ishim në lidhje Skype me gazetarin e një Flogert Muça, ku prekëm fak temat kryesore që nga Asambleja e Partisë Socialiste dhe deri te takimi i Bardhit me Berishën, i cili po bëhet ose me rithemelimin, duke qenë se Sali Berisha gjendet në arrest shtëpie dhe po bëhet për herë të parë në selinë e Partisë Demokratike, do të jetë në orën 15:00, dhe më pas do të shohim se çfarë do thotë zoti Bardhi apo grupi i rithemelimit për mesazhet që do t'japin. Diskutuan për vizitën e Antoni Blinken në Tiranë dhe çfarë do cilë kjo vizitë dhe çfarë mesazhi do t'japi për shqiptarët, takimi kokë me kokë me kreun e SPAK, Altin Dumani. Për gjitha këto, dashur miq, duke ju rikujtuar bëni subscribe në Dritare Televizion, mos u largoni nga Dritare, ne do të jemi gjithmonë duke ju përcjellë informacionet më të fundit. Subscribe Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.